me dy gola në minutën 16:87 dhe të 7 dhe gjithçka është paraspeshuar nga Bala në fundin e takimit pikërisht në minutën e 88. Një ndeshje mjaft interesante, ndërkohë që si vllaznia ashtu dhe flamurtari ndodhin të dyja në zonën e ftohtë të tabelës. Ligim kronikën e përgatitur nga dëfrimet Asani dhe rikthehemi sërish në Vllaznia barazon në fushën e saj përballë flamurtarit dhe mëson një tjetër tërmet në parkim, sepse është shkarkuar me njëherë trajnerin Roland Luçi. Skuadra shkodrane po kalon një dhimbje të vërtetë këtë kampionat, duke lëkundur pozitat e atyre që kanë drejtuar skuadrën. 2-2 kundër Vlonjatëve në Loro Boriçi do të mbetet në kujtes gjatë, ashtu si disa rezultate që kanë lënë Vllaznin në shkallët e poshtme të tabelës. Pjesa e parë është mbyllur 0-0, edhe pse rastet nuk kanë munguar nga të dyja skuadrat. Madje kemi parë një flamurtar sulmues dhe kërkues të golave, edhe pse luante në fushën kundërshtare. Nga ana tjetër, Vllaznia që u bëson më shumë të rive, mbeti në kuadrin e rasteve të humbura, sepse portierët në pjesën e parë qenë më të mirët. Pjesa e dytë prodhon jo pak, por 4 gola. Në fillim festa kanë qenë pretendësit që mandë në Albanit të realizojnë golin e parë. Ka qenë minuta e 57 dhe u duk se fitorje do t'ju pustjeshtë e lojtarve të Luçit. Por darda e kam ishtin pas, Zeqiri pas 6 minutash për mbys shifrat, duke shtangu një stadium të tërë, 1-1 dhe loja është rihapur për sëri, por janë nisht që gjenë rjetën. Madi autori i golit të dytë ka të njëjtin e emër dhe firë, Zeqiri, është minuta e 77 dhe Loro Boriçi plakos heshtjen. Një dizavantaj as pak i menduar dhe një flamurtar që duket kok lartë për arritjen e shkodër. Gjithsesi nuk ka të fituar në këtë sfidë, sepse Bala bëhet autori golit barazimit, madje kur kishte mbetur 2 minuta për të mbylluar e gjithë ndeshja. Ka qenë minuta e 88 dhe Vllaznia ka barazuar shifrat 2-2. Festa tashmë nuk një kufi, por sa vlerë kishte, kur me njëherë pas sa ndeshje, viktima quhet Roland Luçi, që largohet nga detyra si trajner, një barazim që solli ikjen e Luçit, i treti për shkodranet në këtë kampionat. Dhe pas Vllaznisë që ka larguar edhe trajnerin pikërisht një javë përpara përfundimit të pjesës së parë të sezonit, kalojmë një herë në Durrës, aty ku Teuta fiton minimalisht 1-0, por merr 3 pikë të vlefshme përballë Shkumbinit. Ndjekim gazetarin